Të ndërruar vëllezër besimtar, po përjetojmë ditët e Ramazanit, ku falënderimi dhe takon Allahun të lartëmadhëruar, i cili na ka dhënë jetë që t'i kalojmë disa ditë, dhe e lutim Allahun të lartëmadhëruar që na japi jetë që ta plotësojmë këtë Ramazan. E kjo për faktin se muaji i Ramazanit është muaji i bereqetit, është muaji i sevapit, është muaji ku Allahu i lartëmadhëruar i hap dyert e xhenetit dhe i mbyll dyert e xhehenemit. Është muaji ku Allahu i lartëmadhëruar, siç na tregon profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, ku thot: "Idha jaa Ramadan futihat abwabul janna." Kur vjen Ramazani, hapen të gjitha dyert e xhenetit dhe mbyllet të gjitha dyert e xhehenemit. Xheneti, thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, i ka 8 dyer. Xheneti i ka 8 dyer. Ku Allahu i lartëmadhëruar për çdo derë të xhenetit ka caktuar një punë që ti me anë të kësaj pune të futesh dhe të fitosh në xhenetin. Në një hadith ka ardhur ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thot: në xhenet ka 8 dyer. Njëra nga këto dyert është dera e namazit. Faman kana min ahli s-salati du'iya min bab s-salah. Kush është prej atyre njerëzve që e falin shumë namazin, do të rritet nga dera e namazit. Pra në xhenet është një derë dhe kjo ka emrin pra dera e namazit. Në të do të futen vetëm ata cilët e kanë kryer obligimin, por jo vetëm kaq. Kanë bërë edhe nafilet, kanë bërë edhe namaz pra, vullnetar dhe me dëshirë, jo vetëm detyrën, se detyra nuk vjen dyshim. E thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, këta njerëz pra do të thriten nga dera e namazit, ta që kanë qenë shumë pra namaz falës. Gjithashtu thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, një nga dyert e tjera është dera e jihadit, dera e përpjekjes. Fjala jihad ka shumë kuptime. Por kuptimi original i saj është më thonë që ti të luftosh veten tënde. Është fillimi i çdo piknisje, luftimi i vetes tënde. Edhe pse në këtë hadith përmendet pra ai i cili dëshiron që të bjerë në luftë. Por megjithatë, nuk mund të biesh në luftë po nuk fillohet nga vetja. Dhe ne në kohën tonë nuk është se kemi luftë, por kemi luftë me veten. Ne kemi luftë me veten. Ku duhet të luftojmë veshët tona të këqija? Ku duhet të luftojmë ndaj veprave tona të këqija? Ku duhet të luftojmë pra ndaj çdo harami? Dhe ndaj çdo ndalesë që Allahu i lartëmadhëruar na ka ndaluar. Por jo vetëm kaq. Duhet të luftojmë edhe për të shtuar veprat e mira, edhe për të bërë sa më tepër vepra të mira. Thot Allahu i lartëmadhëruar në Kur'an: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Ata të cilët luftuan për neve në rrugë të Allahut, ne do t'i udhëzojmë ata në rrugën e drejtë. Pra luftuan për ne, për hir të Allahut lartëmadhëruar, luftuan veten e tyre, i luftuan veset e këqijet e tyre, e shtyn veten e tyre për të bërë veprat e mira. Këta njerëz sot Allahut lartëmadhëruar, ne do t'i udhëzojmë në rrugë të drejtë. Ata të cilët pra luftojnë me veten e tyre, ne do t'ja tregojmë me tyre cila është rruga e drejtë. Dhe në ditë të gjykimit pra, këta personat do të kenë një derë të posaçme. Pra në këtë muaj që ne jemi, gjëja më kryesore që do të bëjmë është lufta me veten. Ka për nesh pra që nuk e plotësojnë namazin. Ne për namazin folëm hutbën e kaluar. Ku Allahu i lartëmadhëruar për thot për namazin: "Wasjud waqtarib." Bjerë në sejdë dhe afro Allahut i lartëmadhëruar.
Sa për nesh ka që nuk e fali namazin, janë shumë. Allahu po thotë se dyert e xhenetit janë të hapura. Ti nuk i falësh Allahut dhe nuk afrohesh me Allahun. Ti nuk e lufton veten tënde, pra e humbe një derë kur nuk e fal namazin. E humbe derën e dytë kur ti nuk e lufton veten tënde. Gjithashtu thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, prej dyrave të xhenetit është edhe dera e sadakas. Dhe kush është prej atyre njerëzve që e japin shumë sadakan, do të thërritet nga dera e sadakas. Vëllezër besimtar, sadakaja është një nga veprat më madhështore që mund të bëjë njeriu. Dhe është një nga veprat që Allahu i Lartëmadhëruar shpërblimin ia shumëfishon. Për atë i cili jep sadakan, e jep me sinqeritet, do të jetë një nga 7 grupet e shpëtuar në ditën e gjykimit. Do të jetë një nga 7 grupet dhe 7 llojet e njerëzve që në ditën e gjykimit do të jenë në hijen e arshit të Allahut të Madhëruar, ku atë ditë nuk do të ketë hije tjetër përpos hijes së arshit të Tij. Kur profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam ku thotë dhe një burr i cili e jep sadakan, e jep ndihmesën dhe nuk din për këtë ndihmes çfarë ka dhënë, nuk e din se çfarë, nuk e di pra e majtë se çfarë ka dhënë djathta. Pra ka dhënë atë me sinqeritet të madh për Allahun e Lartëmadhëruar. Pra sadakaja është një nga veprat që ti mund të shpërzosë këtë Ramazan, ku Allahu i Lartëmadhëruar gjithashtu të tregon në Kur'an ku thot se i cili jep sadaka dhe e bën jetë mirë pra duke dhe një sadaka, është si shembulli i një fare, ku nga kjo fare dalin 7 kalli, e çdo kalli i ka 100 fara. Pra me një sadaka të vogël ty Allahu i Lartëmadhëruar të ashtonë të deri në 700 fishë. E Allahu përsëri thot, e Allahu i jep më tepër kujt të doj. Sadakaja, vepra më e lartë për është kur ajo i jepet mshehtazit, por lejohet që të jepet edhe haftazit. Nuk ka asnjë lloj problemi. Por më e larta është kur i jepet ajo mshehtazit. Dhe në këtë kohë pra është një moment i voliqëm ku ne të jemi për atyre që japim sadaka qofta jo dhe pak. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thot, friksohen ju zjarët gjehenemit dhe largohen ju për zjarët gjehenemit qofta jo edhe me i gjysëm hurme. Pastaj tha, e kush nuk e jep gjysëm në hurmës, le të thot një fjalë të mirë. Është prej sadakas edhe fjala e mirë. Gjithashtu vëllezër besimtar, për dyrat e xhenetit është dera ku thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, ku thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Në xhenet ndodhet një derë që emrin e ka Rayyan. Nuk do të futen në këtë derë vetëm se agjëruesit, vetëm ata të cilët kanë qenë pra të shuar në agjërim. E kur të futen agjëruesit, kjo derë do të mbyllet dhe nuk do të futet askush përpos tyre. Pra në muaj që ne jemi, është muaj ku ne duhet të agjërojmë dhe nuk duhet të ndryshim farzin. Në këtë hadith përmendet ata të cilët i shtojnë veprat e mira, i shumëfishojnë agjërimin e tyre. Jo vetëm farzin, por edhe agjërimin na file, si që është pra hëna ekja, si që janë pra ditët e bardha, e ka ditët caktuar të cilët profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam pra i agjëronte. Pra vëllezër besimtar, ne të jemi prej atyre ku të futemi
Nga ky hadith ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam men sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush agjeron Ramazanin ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam me iman, me besim dhe duke shpresuar në shpërblimin e Allahut lartmëdhëruar për të jetë i bindur, Allahu lartmëdhëruar do t'i falë atij të gjitha gjunahet që ai ka vepruar më përpara. Të gjitha gjunahet që ai ka vepruar më përpara. Gjithashtu vëllezër besimtar, prej dyreve të xhennetit është edhe dera el-Ejmen apo dera e djathtë që do të thotë në shqip. Në këtë derë thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam do të futen ata njerëz të cilët tek Allahu lartmëdhëruar nuk do të kenë llogari. Atyre Allahu lartmëdhëruar ja ka falë të gjitha gjunahet dhe nuk do t'i marrin llogari. Sepse si thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, marrja në llogari, vetëm marrja në llogari është një formë adhabi. Pra, do të thotë që ti shiko se si ke veprat e tua në rregull të gjitha. E ata të cilët pra nuk do të merren llogari, Allahu lartmëdhëruar i din veprat e tyre dhe i ka falur ata dhe nuk i ka marrë në llogari. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, në ditë të gjykimit do të thuhet: ja Muhammed, o Muhammed, futi në xhennet nga dera e djathtë prej umetit tënd i cili nuk do të japë llogari dhe nuk do të merren llogari. Pra është edhe një derë i profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam pra na tregon se do prej umetit e tij do të futen disa persona që nuk do të kenë llogari tek Zoti. Ja ka falur Allahu lartmëdhëruar atyre gjitha ato veprat që kanë vepruar. Pra do të jenë prej atyre njerëzve të devotshëm, njerëzve që janë larguar nga haramat e mëdha dhe kanë bërë gjithashtu vepra të mira dhe sevape të shumta. Veprat e mira nuk bëhet llaf tek farzët, por i kanë shtuar të mirat e tyre nafile. E muaji Ramazanit është muaji më i volitshëm ku ne mundet që të shtojmë veprat tona pra nafile. Gjithashtu vëllezër besimtar, për dyret e xhenetit është edhe një derë që e ka emrin Babul Afw, dera e faljes. Dera e faljes dhe të i kalimit bërjes halal pra ndaj tjerëve. Ata që e fshehin mërzinë e tyre ndaj tjerëve, ata që ja bën halal të tjerëve që e kanë hyrë në hak. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi baban fil jannati la yadkhuluhu illa man afa an madhlama. Allahu lartmëdhëruar në xhennet thot ka caktuar një derë që nuk do të futen atë vetëm sa ata të cilët i falin të drejtën e tyre që gëzojnë njerëzve që i kanë bërë padrejtësi. Kush ka bërë padrejtësi? Ti e fal. Dhe në këtë ditë, në këtë muaj që ne jemi, gjëja më e mirë pra dhe më madhështore është që ti të falësh atë që të ka bërë padrejtësi. Dhe thua është o filan të kam bërë halal. Edhe në të jetën kohë, nga veprat më të mëdha është që ti të kërkosh halal kujt i ke bërë ti halal. Por ai që fal pa ia kërkuar kush halallikun është në grad për më të lartë. E Allahu për këtë person ka caktuar pra një derë të posaçme. Edhe ne e kemi hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam ku tregon për një person dhe thotë se ky është pranëri i xhenetit. Shkojnë dhe e pyesin: "O filan, çfarë bën ti që profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam të ka caktuar ty dhe të ka cilësuar si banor xhenetit?" Tha: "Nuk bëj asgjë. Vetëm tha se kur shkoj me fletë gjumë dhe e ve kokën në jastik, ja bëj tha halal çdo kujt që më ka bërë padrejtësi. Pa ia kërkuar kush halallikun." Kjo është pra ajo diferenca. Pa ta kërkuar kush halallikun, ti bëj halal. Pra kjo është një grad shumë e lartë e imanit dhe e besimit, ku Allahu lartmëdhëruar për këtë vepër ka përgatitur për një derë të posaçme. Vëllezër besimtar, gjithashtu në xhenet ndodhet edhe një derë ku
Allahu lartëruar e ka cilësuar si dera e prindit. Dera e prindit. Për profetin Allahu sallallahu alaihi wasallam, el walidu awsati abwab el janna. Për profetin Allahu sallallahu alaihi wasallam, në xhenet ndodhet një derë që Allahu lartëruar e ka cilësuar si dera e mesme e xhenetit. Dhe kjo është dera e prindërve. Në qofë se ti dëshiron, thëtë profetë Allah sallallahu aleyhi wasallam, humbe atë, a në qofë se ti dëshiron, ruaj e ti atë. Pra humbe ti atë në qofë se je prej atyre që nuk logjikon, ose mbaj e fort i këtë derë në qofë se je prej atyre që ke logjik dhe e din pra dhe e kupton vlerën e respektimit të prindërve. Dhe zërë besimtarë, në qofë se në shoqërinë tonë kemi shumë probleme, një nga problemet është mos respektimi i prindërve. Një nga problemet më të mëdha, qoftë ajo në shoqërinë tonë apo qoftë ajo në botë, është mos respektimi i prindërve. Ky është muaj më i volitshëm që ne të rregullojmë marrëdhënien tonë me prindërit tanë. Ka shumë njerëz që marrëdhëniet me prindërit e tyre nuk i kanë në rregull. Ka shumë njerëz që marrëdhëniet me prindërit e tyre nuk e kanë në rregull. Dhe ky është një nga gjunahet më të mëdha. Thyrja e zemrës së prindërit është një nga gjunahet më të mëdha. Allahu lartëruar thotë: "Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Allahu ka caktuar që ti mos të adhurosh kënd tjetër përpos ti, dhe me prindërit e tuaj të sillesh mirë. Thjesht bashkangjitja e adhurimit të Allahut lartëruar me respektimin e prindërit është tregues se sa vepra e madhe dhe madhështore është që ti ta respektosh dhe ta nderosh për prindërit. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë në një hadith: Raghima anfuhu. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, i pluhurosur apo i bër pis është hunda e tij. Njerëzit zakonisht që janë më të mëdhej e ngren hundën. Po një që i ka hundët pis nuk e ngren hundën. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam pra tregon se ai i cili e ka hundën pys nuk mund dali krenar dhe të hiqë se është njëri i lartësuar. Thot, i pluhurosur është e tek hunda, i pluhurosur është tek hunda, i pluhurosur është tek hunda. I than, kush o i dërguar i Zotit? Tha, ai i cili tha, i ka të dy prindrit, apo njëri i prej tyre dhe nuk futën në xhenet. I ka të dy prindrit, dhe njërin apo njërin prej tyre dhe nuk e fiton xhenetin pra me respektimin ndaj tyre. Pra aq madhështore është respektimi i prindërit. Vëllezër besimtar, ndër dyert e xhenetit gjithashtu, siç kanë thënë dietarët, edhe pse nuk ka ardhur në hadith, është edhe dera e tet, pra dera e haxhit. Dera e haxhit ku normalisht pra është një nga shtyllat dhe një nga shtyllat pra e Islamit dhe është një nga veprat më madhështore pra që njeriu mund të bëjë, ku ne e lutim Allahun lartëmëdhuruar që të gjithë ata cilët nuk e kanë kryer haxhin, Allahu lartëmëdhuruar t'i mësojë që ta kryejnë haxhin. Vëllezër besimtarë, këto ishin pra dyert e xhenetit, ku Allahu lartëmëdhuruar për çdo derë ka caktuar një vepër. Dhe ky muaj që ne jemi është muaji që ne kemi mundësinë që me i bërë të gjitha këto vepra në këtë muaj, dhe Allahu lartëruar të na shumëfishoj prej sevapit. E lutim Allahu lartëruar pra që na bëj për atyre që veprojmë shumë, largohemi nga gjunahet, dhe gjithashtu i kërkojmë Allahu lartëruar falje dhe pendim që të na falë dhe na mëshiroj dhe të na bëj për vernore xhenetit. Amin. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innehu huwal ghafurur rahim. Kërkoni falje për Allahun e lartëruar, se më të vërtetë ai është falës dhe mëshirues i madh.
Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Vlezhe besimtarë, thotë Allahu i lartësuar në Kur'an, wasiqa alladhina taqu rabbahum ila al-jannati zumara, hatta idha ja'uha futihat abwabuha, wa qala lahum khazanatuha, salamun alaykum, tibtum fadkhuluha khalidin. Thotë Allahu i lartësuar, në ditë të gjykimit, do t'i thuat atyre të cilët ju freksuan Allahu të lartëmadhuar në dynja. Grumbullohun e ju dhe futën e ju në gjennet, pra grumbuj, grumbuj. Ata të cilët janë matë të voçmit, do të futën të parët dhe kështu me radhë. E kur të afrohen tek dyrët e gjennetit, atyre do t'i hapen dyrët e gjennetit. E do të i thonë, pasi që të futën, në gjennet do të i thonë me lajket, selamun aleikum, paqja Allahut qofë mbi ju. Tibtum, ju në dynja ishit të mirë, ju në dynja vepruat mirë, i zbatuat urdhat e Allahut lartëmadhëruar, dhe u larguat nga gjunahet. Fadkhuluha khalidin. Dhe futuni ju në këtë xhenet të përjetshëm. Ata që do të përshëndesin me këtë përshëndetje do të jenë melaikët. A imagjinoni vëllezër besimtar që të futesh në xhenet, të përjetosh mirësinë dhe begatinë e madhe, por të vinë edhe melaikët, kjo krijesë e ndritur. Kjo krijesë që Allahu i lartëmadhëruar ka krijuar nga drita. Dhe të vinë dhe të përshëndesin ty, dhe të nderojnë ty, dhe të mikpresin ty. A kupton se sa e madhe është me të imaginon melekun, me të ardhë meleku, dhe të përshëndet ty. Pse? Sepse ti në dynja pra ishe i mirë. Dhe këtë dynjaja, për këtë gjë është krijuar që ti të dallosh nga i keqi. Ti të jesh i mirë. E këtë dynja pra është sprovë. Allahu thot, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Për t'ju sprovuar juve dhe për të dalluar dhe për të parë se cili ishte më vepër mirë. Pra vëllezër besimtar, je i mirë në dynja. Respektoj urdhëreset që Allahu lartëmadhëruar të ka caktuar. Respektoj edhe njerëzit që Allahu lartëmadhuar të ka bërë detyrë që të respektosh. E me lejet Allahu lartëmadhuar, pra do të fitosh xhenetin, dhe do të futesh në xhenet. Dhe thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, ai i cili është i shuar në disa vepra që ne i përmendëm, do të thërritet si ndërim për të nga 8 dyert e xhenetit. Jo vetëm nga ai, por nga 8 dyert e xhenetit. Dhe njëri nga këto që ka ardhur në hadith është Abu Bekri radhiyallahu anhu. Ku ai do të thritet pra si nderim për të. Edhe pse si tregohet, Abu Bekri ishte një njeri i dobët, njeri jo trup madh, por zemra e tij e bënte diferencën. Zemra e imanit që kishte në zemër dhe veprat e tij pra që dëshmuan se zemra e tij është e madhe. Kjo e bëri diferencën. Dhe profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë, ti thot do të jesh prej atyre që në ditën e gjykimit kur të futen njerëzit në xhenet, do të thritesh nga 8 dyert. Për vëllezër besimtar, lutem Allahun e lartëmadhuruar që të shtojmë punët e mira, lutem Allahun e lartëmadhuruar që të luftojmë veten tonë dhe të largohemi nga veset dhe veprat e këqija, lutem Allahun e lartëmadhuruar gjithashtu që të na falë dhe mëshirojë, lutem Allahun e lartëmadhuruar që të na bëj prej banorët e xhenetit. E lutem Allahun e lartëmadhuruar që emrat tonë, fytyrat tona të shkruaj prej atyre njerëzve që do të futen në xhenet, dhe emrat tonë dhe fytyrat tona të fshi prej atyre emrave që mund të futen në zjarrin e xhenemit. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se Allahu i lartëmadhuruar
Por çdo ditë të Ramazanit, shqiron nga zjarri i xhehenemit, njerëz që kanë qenë gjunafçar, por për shkak të mirësisë që ka ky Ramazan, ky muaj, dhe për shkak të veprave që ata bëjnë, edhe pse janë të pakta, Allahu i lartësuar i fal ata dhe i mëshiron dhe i fshin emrat e tyre nga zjarri i xhehenemit dhe i bën prej banorëve të xhenetit. Dhe ne lutim Allahun i lartësuar që të jemi prej tyre, e lutim Allahun i lartësuar që të ndihmojë muslimanët, lutim Allahun i lartësuar që të shkatërrojë zullumqarët, të cilët bëjnë zullume si ndaj muslimanëve, si ndaj jo-muslimanëve. E lutim Allahun i lartësuar gjithashtu që në ditën kur të takojmë atë, Allahu i lartësuar të jetë i kënaqur me ne, dhe të na bëjë prej banorëve të xhenetit, dhe gjithashtu pra në të njëjtën kohë na ruaj nga zjarri dhe dënimi i tij. Amin, amin.